Policia italiane ka çmontuar një grup skifterësh shqiptar duke arrestuar 4 prej tyre. Autorët u kapën në flagrancë teksa po ktheheshin nga plaçkitjet e kryera në zonën e Pordenones. 2 prej tyre tentuan edhe arratisjen. Grupi akuzohet për vjedhje të mallrave e sendeve me vlerë të një dëmi rreth 200.000 euro. Mes materialeve të vjedhura janë edhe bizhuteri ari dhe ora luksoze. Autorët kishin marrë një apartament me qira ku u gjetën prova të shumta. Policia sekuestroi një automjet luksoz, të regjistruar në emër të një personi që ja kishte vënë targat false. Rreth 15 oficer rrethuan apartamentin e shqiptarëve dhe hyn me forcë brenda. Njëri nga kriminalët e kishte zhvendosur shtratin në dhomën e gjumit nëndritare, në rast se mund të arratisej shpejt, gjë që u përpoq më kot. I vetmi person që tentoi të arratisej ishte një 25 vjeçar I cili ndodhet në Itali që nga viti 2018 dhe nuk ka precedent penal, me një vend banim fiktiv në zonën e Kazertas. 2 të arrestuarit e tjerë janë një 35 vjeçar I cili ndodhet në Itali që nga viti 2005 dhe është burgosur 2 herë në vitin 2012, si për vjedhje me thyerje ashtu edhe në vitin 2023 për posedim të mjeteve të vjedhjes me thyerje dhe posedim të palishëm të armëve. I treti është një 34 vjeçar I cili ndodhet në Itali që nga viti 2018 dhe u arrestua në vitet 2023-2024 për të njëjtin krim. I riu ishte gjithashtu në kërkim pasi ndaj tij ishte lëshuar një urdhër paraburgimi lidhur me procedurat penale nga prokuroria e Teramos, gjithashtu për vjedhje me thyerje. Antari I fundit I bandës është një 36 vjeçar I cili ndodhet në Itali që nga viti 2013 I arrestuar në vitet 2011, 2013 dhe 2021 për vjedhje dhe I kërkuar pasi ka urdhër arresti në pritje të një dënimi prej 2 vite e gjysmë për rreth 40 incidente të ngjashme të kryera në rajonin Triveneto. Gjithashtu sekuestruan sende të shumta me vlerë, kryesisht bizhuteri floriri, pajisje për të kryer vjedhje dhe valutë. 4 të ndaluarit janë në burg në Pordenone, në pritjet masave të sigurisë, hetimit dhe gjykimit.